Të nderuar bashkëtetarë, Partia Demokratike Dega Shkodër ju bën thirrje që na bashkohemi në protestën e rradhës që zhvillohet ditën e nesërme, datë 25 maj, ora 19 para kryeministrisë. Po protestojmë për të ardhmen tonë më të mirë, po protestojmë për shumë arsye, të cilat ju tashmë e dini, sepse të gjithë juajmë njësoj në polis pasojë dhe kësaj keqësie rrisje. Të vendosur në kauzën tonë për të larguar të keqen më të madhe të këtij vendi. Të protestojmë më të bashkuar se kur kundër krimit, dhunës e padrejtësive për Shqipërinë si gjithë Evropa. Ne nuk do të bëjmë asnjë hapas, duke humbur kohën me dialogje të pavlera. Betejë që kemi nisur është po thellë dhe koha do ta tregojë që kjo betejë do të përfitojë vetëm me largimin e qeverisë së krimit dhe triumfin e lirave evropiane. Shpresa është ndezur dhe pushteti i krimit nuk mund ta fikë. Zgjedhje pa opozitën nuk ka. Të gjithë ata qytetarë që duan të bashkohen, nisja do bëhet ditën e shtunën në orën 16 nga pika tek teatri Miqeni, tek sheshi i Sapolitini, tek katedrala, sillen nga qendrat e njësive administrative. Ju faleminderit.